Stuhi shiu dhe era të forta përfshihen sot për qytetin e Jugut duke prishur qetësinë e mirëpushuesve. Një varg me 4 anëtar të një familje u përmbys në det. Roja bregdetare arriti të shpëtojë 3 prej tyre, ndërsa një 49-vjeçare u nxorë vdekur. I mbietur i tregon për News 24 momentet e tmerrit që përjetoi. Stuhia e fuqishme që përfshiu jugun e vendit në orët e para të mëngjesit shkaktoi një tragjedi në familjen Rama nga Vlora. Familia kishte dalë në det me varr kur deti u egërsua papritur dhe ata u gjendën në mes të dallgëve. Bashkëshortit e djalit nuk kanë mundur dot ta shpëtojnë gruan e cila u nxorë pa jetë në breg. Djali rreth 25 vjeç është në gjendje të rëndë në spitalin e Imarës. Gazetarët e News 24 Ola Bruko dhe Osman Stafa në zonën e Jalit raportuan në kohë reale për ngjarjen. Mëngjesin e sotëm rreth orës 6, kryefamiliari Roberti, gruaja Mirela dhe djali Avduli së bashku me mikun e tyre Fationin, kishin dalë në det të hapur në gjirin e GPS për të mbledhur rjetat e peshkimit. I riu i cili i shpëtoi për fat të mirë mbytyjes, rrëfeu momentet e ferrit që kishte përjetuar në mes të detit. E mbaj për të mbledhur rjetat e peshkimit. Ishte kohë shumë e bukur, shumë e qetë. 10 minuta rrugë kemi bërë që të arrim det e rjetat dhe aty i kemi kardhur një stërvi e madhe, një erë e madhe. Ciklon, përmbysja anija. Si keni dalë? U përmbysja anija, në ndëjnë një parkoj të kapur të anija fort, zonja ishte brënda në të kabina, më bon pasaj u fut djali me zhyti e nëzori mamane ti, më ndonë të atrisni, me thëmi, vërë një sërbagjent, për thëmë ishte sërbagjent e shumë e lodrës, prapa jo nuk ishte shënja me thëmë të mira, ishte shumë keq, në gjitha kritike me që u zuri posh në thëmë, në një 10 minuta brënda. U mundoha djali saj të nëzirë dhe, një 5 metrë rrugë e kam bërru në bashkë me djali me thëmë, që ta trishni me të, pa jo në zhysë dhe neve, ne ishim me thëmë në një qëndje, ishim 10 minuta që po kolovar ishim të anija për të mbajtur, ajo është stuhia në përplaste, ca ndetë, ca këtej. A kishtë djenë një që pritej të vinte një stuhi dhe sotme? Jo, ishte djeta i shetë, ko i shetë para, thëmë. Ndërkohë shërbimet e policisë kufitare në dhërmi kanë marrë një telefonat që njoftonte se një mjet lundrues ka dalë në det për peshkim dhe si pasojë dallgëve të mëdha, dhe moti të keq personat që ishin në bord rrezikonin të mbyteshin në gjirin e GPS. Policia kufitare dhe roja bregdetare nisën kërkimet me mjetet e tyre lundruesa dhe shpëtuan Robertin, djalin e tij Avdulin dhe Fationin. Ata u dërguan në gjirin e Jalit ku i priste ambulanca dhe tashmë ndodhen në spitalin e Himarës jashtë rrezikut për jetën, ndërsa trupi i 49-vjeçares Mirela Rama që kërkoi nga mëngjesi u gjetë pa jetë në plazhin e Himarës. Mësohet se familja Rama ishte nga Vlora dhe në sezonin e verës punonte me varg për të kapur peshk. Stuhia dhe deti i trazuar ka rrezikuar një tjetër varg peshkimi në Vlorë, mëngjesin e kësaj të mërkurë, tre të ri kishin dalë me varg në plazhin e Vlorës, por janë përfshirë nga stuhia e cila ka rrezikuar jetën e tyre. Ata kanë humbur çdo mundësi komunikimi pasi telefonat e tyre ishin lagur dhe kanë qëndruar prej disa orësh në det të hapur. Fatmirësisht janë pikasur nga roja bregdetare, e cila ka ndërhyrë menjëherë duke i nxjerrë në breg. Mësohet se 3 personat janë shpëtuar nga e njëjta roja bregdetare që gjeti edhe trupin e pajetë të gruas që u mbyt në Himar. Një sherr momenti ka degeneruar në përdorim të stendeve të forta duke i marrë jetën një 57-vjeçari në Gjirokastër. Mësohet se autori po udhëtonte me shoferin e kamionçinës në aksin rrugor rural Poliçan në Sug dhe pas një konflikti të çastit janë përleshur me njëri tjetrin ku ka mbetur i vdekur shtetasi Gëzim Saraçi. Autori i krimit ka telefonuar familjarët e tij dhe ju ka thënë se kishin qelluar. Kanë qenë familjarët e autorit, ata që kanë shkuar të parët në vend gjarje dhe kanë gjetur trupin e pajetë të Saraçit, por asnjë gjurmë të afërmit të tyre. Autori i cili dyshohet se ka mbetur edhe vet i plagosur është nga Dropulli, ndërsa policia është vënë në ndjekje të tij. Për ngjarjen ka disa persona të shoqëruar të dyshuar që mund të kenë dieni për krim. Policia e Tiranës ka identifikuar autorin e vrasjes së taksistit 71-vjeçar Abdullah Budla 2 ditë më parë në Fushpre. Zburime për News 24 bëjnë me dije se sektori i krimeve të rënda në policinë e Tiranës po zhvillon një operacion për kapjen e vrasësit të babait të 3 fëmijëve. Mësohet se policia ka shoqëruar disa persona në zonën e Rinasit dhe të Nikljes, ndërsa operacioni është në vijim duke vazhduar me kontrollet në zonë. I moshuari u vra me Kalashnikov në vend qëndrimin e taksive pa licencë. 71-vjeçari u ekzekutua në mes të ditës dhe në një rrugë të populluar, ndërsa dyshimet janë se vrasja e tij erdhi për motive banale.
Avokatët e biznesmenit Yllin Ndroqi do të apelojnë vendimin për sekuestrimin e 26 pasurive që sipas SPAK janë të vendosura nga aktiviteti paligjshëm. Avokati Alban Qafa tha sot se vendimi SPAK ishte i nxituar, ai mëtej denoncoi edhe parregullsitë ligjore të prokurorisë së posaçme dhe tha se policia është përdorur nga qeveria. Vendimi për sekuestrimin e 26 pasurive në emër të biznesmenit Yllin Ndroqi me dyshimet se janë të vendosura nga aktiviteti paligjshëm ishte një vendim i nxituar i SPAK. Kështu ka deklaruar avokati Alban Qafa në një dalje për median. Sipas avokatit, pasurit janë të ligjshme, një pjesë e tyre janë trashëguar dhe një pjesë tjetër është vënë me paratë të marra në banka të ndryshme të vendit me kredi. Në datën 21/7/2020 është regjistruar procedimi penal pasuror dhe në datën 28/7/2020 është regjistruar në gjykatën e posaçme të shkallës së parë për korrupsion dhe krimin organizuar, pra vetëm 7 ditë më pas, kërkesa e prokurisë për vendosjen e sekuestrës mbi pasurinë e zotit Yllin Ndroqi. Dokumenti është marrë në shqyrtim në datë 26/5/2020, pra në muajin maj, ngjitse kërkesa e organit akuzës është depozituar në korrik. Tregon citimin si të organit akuzës ashtu edhe gjykatës për dhënë këtë vendim. Avokati mëtej denoncoi dhe pa rregullsitë ligjore të SPAK dhe tha se policia është përdorur nga qeveria. Vetëm një ditë pas meditizimit të kësaj pjese, policia e shtetit ka nxituar të deklaroi se hetimet nga ana e tyre para policisë së shtetit kanë zgjatur rreth 18 muaj në ndritim në prokurorëve të SPAK. Para 8 muajsh, prokurorët e SPAK-ut janë betuar tek presidenti i Republikës. Si mund të zhvilloj SPAK një hetim kur nuk ka ekzistuar? Këto hetime të kryera nga ana policisë së shtetit pa dijenin e prokurorit, pa i referuar prokurorit dhe pa i referuar as ligjit 10192 datë 3/12/2009, siç një ndryshë ligja antimafia, janë hetime të paligjshme nga ana policisë gjyqësore në policinë e shtetit dhe ngre dyshimi për shmangën e qëllimshme të prokurisë nga ky hetim dhe mundësinë e keqpërdorjes së policisë së shtetit në varësitë qeverisë. Sipas avokatit Qafa, këto sulme ndaj bizneseve të Yllin Ndroqit janë me prapavi politike, dhe së shpejti ata do t'i drejtohen apelit të SPAK.